Federata Europiane e Gazetarëve do të mbajë takimin e saj vjetor në Prishtinë. Rreth 100 gazetarë dhe përfaqësues të sindikatave nga 45 vende europiane pritet të takohen në datat 23 dhe 24 maj. Prishtina u zgjodh si qyteti pritës i Kongresit të Ardhshëm të Federatës Europiane të Gazetarëve, duke përfaqësuar 320.000 gazetarë në Europë. Federata Europiane e Gazetarëve është organizata më e madhe gazetarëve në Europë, që grumbullon mbi 600.000 anëtarë, nga të cilët shtetet e kontinentit, nga të gjitha shtetet e kontinentit. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës është pjesë e barabartë e saj dhe ka fituar për herë të parë të drejtën për organizimin e takimit vjetor që mbahet çdo vit në një nga vendet anëtare. Do flasim për këtë në vim, Xhamal Rexha, drejtori i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Xhamal, përshëndetje. Përshëndetje, Smrale. Imagjino të mbledhësh 100 gazetarë bashkë, çfarë bëhet? Besoj që do të bëhet i mirë, mëse janë nga ka diversitet nga gjitha vendet e Evropës. A ishte e vështirë për të organizuar një aktivitet të tillë, duke qenë se të drejtat e gazetarëve, liria e medias është hyrë tashmë në një sfidë edhe për vende që janë të zhvilluara, demokratike, jo më për vende që janë në zhvillim dhe me demokraci të kufizuar, duhet të thënë. Absolutisht, siguria e gazetarëve në gjithë kontinentin e Evropës vazhdon të jetë temë diskutimi, ka qenë edhe vitin e kaluar në Kosovë. Ne jemi shumë krenarë që Kosova Prishtina është zgjedhur që të jetë vend njëkohësier i kongresit vjetor të kësaj organizate. Vitin e kaluar kongresi është mbajtur në Hagë të Holandës para një viti në Izmir, dhe është një arritje shumë e madhe për komunitetin gazetar. Kosova është një shenjë solidaritetit e gazetarëve evropian me gazetarët në Kosovë, për shkak të asaj që përkandohur vitin e kaluar me cënimin e sigurisë fizike nga sulmet në veri, por siç e thash, sfidë për të gjitha vendet. Në fakt, s'paku 3 vrasje në vitet e fundit kanë ndodhur në vende të Bashkimit Evropian. Është vrar gazetari në Malta, është vrar gazetari Jan Kusiak në Slovaki, një gazetar holandez është vrar para disa viteve për shkak të punës së tyre. Kështu që kjo është një temë e cila është e rëndësishme edhe në kohën e zhvillimit të luftrave, si ajo në Gaza apo në Ukrainë, ku gazetar nga Evropa raportojnë. Por Prishtina është e gatshme që të mirë pres të gjithë rreth 100 gazetarë nga gjitha vendet e Evropës për t'ua treguar edhe mënyrën se si është traditë e Kosovës, pra për t'i mirë pritur në misafirët e vijit. Çfarë do diskutohet në këtë, cili është fokusi kryesor, sfidat kryesore që do diskutohen në këtë takim në Prishtinë? Takimi si vjetë është takim vjetor i punës, zakonisht pjesa më e madhe i dedikohet diskutimeve të brendshme se përket raporteve financiare, vjetore të organizatës. Ka mocione të ndryshme, se cila organizatë dhe asociacion ka të drejtën që të paraqes mocione për tema të ndryshme, por tema kryesore është raportimi gjatë luftës. Në fakt, kemi propozuar vetë, e kemi lidhur edhe me 25 vjetore të çlirimit të Kosovës dhe rëndësia e raportimit gjatë luftës. Rëndësia thënë njësë vërtetës gjatë kohës luftës, kemi një panel për të vi për herë të parë nesër, Sergej Timolenko, që është kryetari i shoqatës e gazetarëve të Ukrajinës, si që deni Kosova strehon gazetarë Ukrajinës, dhe është një bashkëpunim e AKK-së me qeverinë e Kosovës, qeverinë e Gjermanisë dhe me shoqatën Ukrajinë, dhe të tjetë herë e parë, zotë Timolenko jeton në Kjev, tash e 2 vjetë gjysë më luftë atje dhe organizata e ti punën çdo ditë në terren me gazetarët që kalojnë vështirësi të shumta duke raportuar nga zona e luftës. Ndërkohë do të kemi në Kosovë gjithashtu edhe një fotoreporter të njohur nga Zelanda e Re, Wade Goddard, i cili do të jetë pjesë qesore e panelit, pasi që ai ka dokumentuar krimet e Serbisë në Kosovë në vitin 1999, ka qenë këtu duke punuar me stjerash masakrën e Abris, ku janë vrarë 28 civil. Fotografitë e tij janë postuar në New York Times, në Reuters, në agjencitë kryesore të botës në vitin 1999, dhe ka dhënë kontributin e zakonshëm për të treguar vërtetën asaj që ndodhte në Kosovë. Kështu që presim një diskutim edhe për atë se si ka ndryshuar natyrisht zoti Godard raportimin 25 vjet më parë, dhe do të kemi edhe perspektivë se si është raportuar tash në një epokë moderne me më shumë teknologji, se si është raportuar gjatë kohës.
ose luftës. Kjo është një makrosore, do të diskutojmë edhe për paditë slap në ditën e dytë, por pjesa më e madhe do të jetë takim. Gjemaj, dizinformimi është kthyer në problemin kryesor tashmë, në fakt në shumë vënd, edhe për shkak të kontekstit geopolitik, geostrategik që po kalon në e gjithë bota. Sa problematike është kjo çështje dhe do të zërvënd edhe në takimin tuaj si mundet gazetarët të ndajnë kur është informim dhe kur është dizinformim? Sa sfiduese? Natyrisht, kjo është një betejë e vazhdueshme e cilë gazetarëve kudo në botë dhe gjithashtu edhe marrjen e inteligjencës artificiale mund ta bëjë edhe më të vështirë në njërën anë punën e gazetarëve për të dalluar çka është informacion i sakt dhe çka është dezinformim ose lajm i rrëshëm. Natyrisht edhe tek konteksti i luftës do të flasim sepse në të tilla konflikte, edhe në konfliktet më të vogla, edhe në ato që ndodhin në Kosovë apo ose në Bosnjë, dhe gjithmonë këto konfliktet ndërëtnike janë një taran i përshtatshëm për këto që të shiron të përra të dezinformata, të zlatë ndikojnë edhe në përgjësimin e raportit. Nëse, për është të tyrë e gazetarve edhe ka shumë, do të vinë edhe kolegë nga Franca, për shambull, që janë afro të pra ka një effect checking të jashtë zakonshëm të informacionove dhe ato kove të fundit lidhen pra në një pjesë të madhe dhe me atës farëndodhë në luft. Për shambull, kemi parë në momentin që kishte që ndodhi rëzimi e avionit të prezidentit të Iranit, në brenda 24-ësh, ka pasur çdo lloj dezinformate. Të njerëzve që kanë dhe përfitojnë pra, ja kërësore dezinformimit për shumicën e atyre që e përhapin në lajnë, që të përfitojnë materialisht në pjesë e tyre, për përfituar politikisht në atyre, që ndatë në vitin 2016, presidentin Trump në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por kjo është një betejë e cila nuk mund të fitohet aktualisht, por ideja është dëmi të jetë më ulët dhe natyrisht do të jetë pjesë e diskutimit në Prishtinë. Mediat sociale tashmë çdo kush mund ta konsiderojë vetën një gazetar, duke pasur një portal, një media, por sa po e dëmtojnë ata ndoshta edhe integritetin, profesionin, besueshmërinë e gazetarëve? Mediat sociale, sigur se teknologjit tjera i kanë të dy anët, atër është mund të shërbim për mirë, kur përdorën për mirë, por a e që përndodhe në Kosovë, ndodhe në Shqipëri, ka një bund të individve të cilët në fakt paraciten si gazetarë, por janë thjesht krijues të llogarive në media sociale. Nëse shohim në Prishtinë, Esmeralda Zazë ditës ka njerëz që janë në sheshin kryesor dhe ka një kamera, ka një mikrofon dhe flasin me njerëz për çështje nga më të ndryshme, të bëjnë pyetje për çështje nga, por nuk janë media, janë thjesht pra mund t'i quajmë influencer, çfarë do që mund t'i quajmë, por që e bëjnë ekskluzivisht për mosë, asë në lojë përgatitje, e bëjnë ekskluzivisht për materiale. Po për njerëzit i fusin të gjithë në të njëjtin thes, gazetari duken, po pare një mikrofon në dorë, po shkruajte. Kjo është problemi, kjo është sfida më e madhe, pastaj edhe kur të tillë njerëz mund të bëjnë shkelje të etikës, duke i ekspozuar njerëzit në rastet më të shjave, duke i bullizuar online, për shkak të asaj çfarë kanë thënë, gjitha kritika shkojnë për gazetarët, për mediat, pa e ditur atë diferencën se çka është një user i mediave sociale dhe çka është një gazetar, një media që i qëndron prapa pra një medium, një redaksi e tërë, por thirrja jonë AGK natyrisht është që të ketë më shumë media literacy, se e harrova fjalën shqip, më fal. Pra që të ketë të mësohet nga për mediat çështë në shkollë të mesme, pra çështë në fillim të shkollës së mesme, që gjenerata e re të përgatitë të dalloj edhe këtë. Kjo është fjala. Edukim medial, që të ketë pra që nga shkolla e mesme në mënyrë që gjenerata e re të jetë në gjendje që vetë t'i zvitoj edhe dezinformatat që vinë edhe nga brenda por dhe nga jashtë shtetit. Dhe pyetjet fundit, tendencat e qeverive për të kontrolluar dhe për të diktuar median, sa shqetësuese janë? Gjithmonë, se zgjat qeveri ka tendencë për t'i kontrolluar mediat në Kosovë, natyrisht kemi pasur një serë vendesh në vitin e kaluar që ka quar në rënjën drastike të renditjes së vendit në indeksin e reporterve pa kufi, pikërisht për shkak të tendencës së qeverisë për të kontrolluar në masë të transmetuesin publik, RTK, por edhe me ligjin e këpërmës duke provuar që t'i marrën kontrol edhe mediat online.
Kështu që edhe retorika që përdor qeveria për shkak të Kosovës është e dëmshme. Ne kemi denoncuar disa herë gjuhën që vjen nga kryeministri Kurti dhe nga njerëzit e tij që në fund të ditës e rrezikon edhe integritetin fizik të gazetarëve për shkak të krimit, skandalit të një ambienti që mediat janë armik që faktikisht kjo qeveria ka bërë në vitet e fundit dhe që ka ndikuar edhe në këtë rënje për cilin nga qeveria duhet të marrë mase se të ndryshoj sjelljen në mënyrë që Kosova të mos jetë kaq poshtë edhe t'i afrohet Shqipërisë e Serbisë. Kishim shumë larg Shqipërisë e Serbisë në renditje, tash jemi afruar në vende për shkak të kësaj rënje masive në vitin e kaluar. Edhe një pyetje të fundit, rezistenca e gazetarëve, ne i shohim raportet vit pas viti, por në vitin pasardhës asgjë nuk ndryshon, madje mund të ketë edhe përkesim, duket se edhe gazetarët e pranojnë atë realitet në të cilin jetojnë, diktuar nga kushtet, diktuar nga mos rregullimet e qarta apo mos mbrojtja që ju jepet. Mendon se e kanë forcën organizimet të tilla, gazetarët për të ndërgjegjësuar dhe për të forcuar një reagim më të fortë të gazetarëve, të medias, ndaj presionit, nga do që vjen, pushteti, ekonomia, krimi, janë të gjitha të ndërlidhura. Në Kosovë, fatmirësisht e kemi këtë fuqi, nuk mund ta them të njëjtën gjë për Shqipërinë, por në Kosovë e kemi këtë fuqi të një organizimi të mirë të shoqërisë civile, të përkrahjes së madhe ndërkombëtare. Kam përshtypjen se ndërkombëtarët na përkrahin më shumë në Kosovë sa që e bëjnë në Shqipëri gazetarët, pra për të mbajtur këtë nivel, për të mbajtur përgjegjës më shumë pushtetarët për këto sulme që bëjnë, pra ajo që ndodhi me kryeministrin Rama me një gazetare në Shqipëri do të shkaktonte një reagim shumë të madh në Kosovë. Në kuptim edhe të kërkim faljes që duhet të ndodhte, edhe nga ana e prezencës ndërkombëtare, sepse ishte sjellje e paishme që nuk duhet të ndodhte. Dhe rezidencët e tij që kanë natyrisht edhe në Shqipëri, ka edhe në Serbi, besat pavarur në Serbi janë nga prezidenti Vučić cak çdo ditë, por ata janë në gjendje pra që të vazhdojnë premtimet e tyre, që të vazhdojnë punën e tyre. Sado që i vogël të jetë ky numër, që është i vogël në të gjitha shtetet, megjithatë lëshenjë. Kjo është ideja, pra që një numër, sa do i vogël i gazetarëve, vazhdojnë të bëjnë punën e tyre në mënyrën më të mirë dhe të bëjnë ato që është kryesore. Të marrin përgjegjës se cilin është. Falenderoj shumë që ishe sot me ne dhe uroj ju suksese në punimet e kësaj, e këti organizimit të madh, duhet të në. Falenderoj të smarat e kënësit.